Ja ku jemi me zonjën Eni, gati për të filluar seancën ndërmjetësimit, por më parë kemi urimin dhe zonja Eni tha, e kam urandën. Po. E filluam me një fest tjetër, por sot jemi tamam në ditën e madhe të Pashkëve katolike. Kështu që urojmë të gjithë shqiptarët e besimit katolik, por ne festojmë të gjithë së bashku, kështu që kemi fest, gëzuar festën, paçi vetëm mbarësi dhe mirësi në familjet tuaja. Gëzuar të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Sot kemi vllaj motër, i pari është Nikolini. Të jesh i ndershëm, të jesh i dedikuar për familjen, i përkushtuar për prindrit dhe punëtorët dhe të përfundojmë me këto probleme të mëdha që kam unë, vetëm mua më ka ndodhur. Nikolini reagon dhe thotë si mundet të më ndodhin mua këto gjëra. Përse? Nikolini. Po si mund të ndodhin më sot jashtë? Si mund të ndodhin? Vetëm mua. Mua ma tregoj se... Të nëshin ndershëm, të sakrifikosh për familjen, të rrish edhe me prindrit, të bësh gjithë qka të jetë mundur dhe të kemë këta probleme që ka mund sot, të mos i ndodhë askujt. Nëse historia është ashtu, si që tregon ti, dhe ne priremi që të besojmë ati që ju në thoni këtu, si që ma tregoj të zonja Eni, është e pa besushme. Me gjitha të, shojmë insertin e Besianës, është motra e Nikolinit. Kam një jetë me sakrifica, punoj shumë me bashkëshortin, legët nuk na i falin, po i nëfitoj me djerës, dhe sot kam ardhur t'i kërkoj. Askujt nuk i fal njëri legët, të gjitha fitojnë me djerës, dhe në një rast të tjilë, nëse është kështu dhe për t'i kërkuar, vjen Besiana. Mirë se vjen. Përshëndetje, zonja Eni, përshëndetje, zotë Jardi, përshëndetje publikë. Zujani, me qënë se dhe minutat sot nuk i kemi të shumë ta në dispozicion, po e kalojmë i njërë që shtjen të kjo. Kamë bërë të jemi edhe vetë protagonistët e kësaj seance. Nikolin, Besiana, ju uroj dhe juve nga zëmra, jeni dy shqiptarë të mirë, të besimit katolik, gëzuar Pashkët. Gëzuar Pashkët dhe juve. Nikolin, fjalla është për ju. Që në 2021-shin, e gjerë më sot, unë nuk kam gjetë nas një moment një rrugë zgjidhje të problemeve të mija vëtëm sa vinë dhe shtohen nga dita në ditë. Sidomos, nga një vit e këtej, pa akoma më shumë, me zonje që kam përbalë. Po pse që a problemi kejnë me mua? Probleme që kam me ty... Problemet që kam me ty... Problemet që kam me Simon Leshin, jo me mua. Më lërë të mbaroj problemet e mija. Gjitha materialet e mija dhe nuk mori të vajzës vetë. Më lërë të mbaroj problemet e mija. Lek të tuja kërkoj, gjemi fakto, ta njo si borqë. Ne përshëndesim zotin Simon, zotin Simon, kush është, lutem? Se ju drejtove, kjo është Nikolin Gjinaj. Ishtë miku i zotris. Pra, Simon Leshi është miku... Dojnë ndërruar. Pra, është ishtë vjeri i zotit Nikolin. Ishtë vjeri i zotit Nikolin. Dhe juve thoni problemin e ke me Simon Leshin. Po, me Simon Leshin e ka problemin. Zonja Eni, që në 2021-shin, unë kam qenë i martuar dhe jam i dëvërsuar. Problemet kanë nisur për një debat komplet verbal, që nuk meriton të diskutohet. Dhe bashkëshortja ime më bërë një kallëzim në policinë e rrethit matë, të cilët më arrestuan. Dhe zonja, për të viktimizuar se gjoja, unë isha personi rëzikshëm dhe kisha bërë gjithë të rëzikshëmëri në familje, që unë ja kam plëcu të gjitha kushtet asaj dhe gjithë pjestarve të familjes, ka zbrit nga kati dytë me qërqaf dhe zbret në tokë. Zonja, për të viktimizuar se nuk e kishte as nga dhuna dhe as nga kushtet që unë nuk e kishte. Në qëfar ore të lutem, me qërqaf? Me qërqaf ka zbrit rreth orës 3 të mëngjesit. Jo ishit në gjumë të gjithë? Unë ishem në gjumë, e lamë si debat, unë i kërkova një sqarim, që është kjo përgjigje më i zonjë, thëm unë, që më tha nuk jem shërbetore a jote. Po unë si jam gjithë ditë në punë në beton, tha e ke për të tyrë si e krye familjarë. Dhe vetëm nga kjo fjalë, zonja shkonë, bë një urdhër mbrojtje dhe ti përfundon burë, po ti ku e kishe gojën? Unë gojën ku e kishe? Më falë të ashti, dhe në qovë se është vetëm kaqë. Pse duhet të zbrisja jo? Kishe mbyllur dërën me qelsti? Dera ishte hapur, zotë jardit. Nuk kishte qelsë, ajo për të viktimizuar, kisha frikë se më të gjonë, ka thënë edhe në polici, kisha frikë se më të gjonë dhe nuk me lëmë të dilja. Largojnë nga banesa dhe vetët të komshi u afer, që nuk i kemi mardhenit e mira, historikisht me ta, po konflikte pronës të partë e këshu, dhe kërkojnë ndimin, atje dhe njoftonë policinë. Në orën 5 të mëgjesit, arrestohem në komisariatin e policisë Burrell. Po ti s'kishe bërë asë gjë? Vëtëm këtë debat ka qenë për të volinë në darkë që nuk shtroj të... Nuk dolet për halë. Shkut festut, hangre darkë, erdhët në shpi, uzut, përfundove në burkë. Nuk është fajim. Nuk është fajot, por unë qartë të të bëjonë. Me mu qarke. Unë du drejtë në të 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 materialet e mja. Materialet tuja, unë i ti që kamarë. Tani, dalim të materialet tuaja. Sepse duhet të kuptoj dhe publiku që zonja që kemi këtu dhe që i drejtoj zotria, është motra e zotris.
Pra që të flasësh shumë me vllajin, domethënë duhet të kesh guxim shumë të madh edhe kurajo. Pa. Tani për çfarë materiale shflet zonë? Në 2019 gjatë kohës së tremetit shtëpia jonë u prish dhe u bë e pabanuar. Po. Dhe të gjitha materialet, kush janë materialet e shtëpisë? Po. Mobilje, gjëra kushtime. Pra, mobilje elektroshtëpiake, materiale kushtime. Ata nuk e dimë zonja, nëse materialet ja kam marrur në shtëpi këtë pranoj. Po në të njëjtën kohë kam pas edhe ca rroba të tjera, jo shumë që i kisha marrë për nevoja në kohë më përpara tremetit. Të ish kunatësime, martë e leshet, ish kunata ime, dhe i kishëm... Të motrës gruas. Opso, zotri, qare pas ke shpinti magazin, pra gjërat e motrës, gjërat e kunatës. Unë më ndova për mirë që t'indimoj, se tërmeti e ndimoj, gjithë Shqipërinë e ndimoj, dhe të tjërë. Po, materialet e mija pse i mori Simoni? Ta shi unë për pjekët e mija i kam bërë. I kam bërë për pjekët e mija, i kam bërë të gjitha e sapet. Nuk më është hapur asë të derë. Edhe unë jam drejt ndarës me burin tim. Edhe unë jam drejt ndarës me burin tim. Më falë, më falë. Cili është motivi që një grua të thotë që më re buri kotë? Ata nuk e di unë. E di Elisabeta që është ndimu nga jati për mendimin tim. E kanë pas plan të bërë. Po ju, a dueshit? Jashtë mos e dushim. Po, po, si mundet që një grua një ditë thotë të zbresi me çarçaf? Dhe të lajmëroj policinë dhe t'i thotë ky më dhunon. Nuk më ka thënë në momentin që këto kanë dalë atë natë për një dëfrim në qytet, sepse zotria jeton në fshat, në fshatin bazë të Burelit, kanë dalë në qytet sepse ka qenë një fest. Janë kthyer dhe zotria, meqense prindrit që i ka invalid që të dy në banesë, nuk ishin ngrënë akoma darkë, i thotë grua shtro darkën. Zonja e prekur tani ndoshta o nga Toni ose si ja ka thënë se nuk e dim, ne prezent nuk kemi qenë, i është përgjigjur, nuk jam shërbëtoria tënde. Aty ka filluar debati. Si është të kërkuar zonja eni të betohemi, kam pasur një qef mbetje dhe gjatë mbrëmjes, unë nuk e di, zonja nuk ka fjetur me ju atë natë, apo jo? Atër betja tyre ka qenë për mendimin tim. Nuk ka fjetur me ju atë natë, Elisabeta, ka fjetur me ty atë natë. Atër natë nuk ka fjetur fare. Nuk ka fjetur pra me zotrin, ka qenë dhe ajo ka rritur momentin për tu... Për të më zënë gjumi mua si që ka deklaruar dhe në letra, dhe spret me qërqaf dhe ikën të komshiu. Dhe ka marë qërqafin për mos bërë zhurmë në banes, po dhe qërqafi të zbresësht duke ti zhurmë bënë, se të zbresësht nga kati dytë në katë parë bënë një zhurmë. E ka ndimu ja të zonja eni pra të një më 100% i sigur. Dhe është futur të komshiu, kjo është më e rëndë për Nikolinin, sepse a i komshi nuk flet, jo sot, po prej disa vitesh, pra janë katë në një armisi me atë njëri, ajo është futur pikërisht aty. Ka marrë telefonin e tyre dhe ka telefonuar komisariatin. Tani, komisariati ka ardhur atje, ka gjetur zotrin në bijama. Dhe ka marrë, i ka thënë, hajde zotritin komisariat, se ka denoncuar bashortja për dhunë. Të kanë futur në burg. Në burg, kam bërë një vit. Dhe ky zotria është dënuar me 16 muaj burg për dhunë në familje. Po, edhe nuk më kanë dhënë asnjë lloj të drejtë, asnjë lloj gjëje. Sepse ligji për dhunën në familje është nga ligjet më të ashpra. Ja u kam thënë shqiptarve dhe do vazhdoj t'ja u them. Por njerëzit nuk e kuptojnë ai sa duhet. O zonjani, ato por, nga ana tjetër, gjykata, komisariatet, policia e shtetit, duhet të shikoj faktet dhe provat. Nuk mundet një grua të shkojnë komisariat pa shenja faktike dhe të thot më dhunoj buri. Kishte shenja? Në njërin krah ka patur ca shenja se unë kam kap nga krahu për të ndaluar. Mos sqaro çfarë është kjo përgjigje. Dhe sot e kësaj ditë nuk kam marrë asnjë përgjigje zotë Erdit, se po të isha unë fajtor, më ulej Simon Leshi, ose me kanunin si e ku ka njoftë edhe imi bërë miqë, se zona tonë akoma përdorin disa raste. Po qa është këj kanun, se tërë kush vjen nga mati tani, më vjen keqë tani me kanunin. Po qa është zidhë të ju me kanun, o zotri? Kanuni... Tishkove në burg, ajo zonja të iku, të ka marrë tre vajzat, jetë divorcuar, sot je vetëm, a i Simon Leshi të ka marrë robat të kësaj zonjës, kush është kanuni, mor zotri? Kush është kanuni, ma thua e kanuni, qarë kanuni, njite, për një juve ande nga matë, kështë e pa imaginushme. Edhe unë jam drejtë ndarës në printim. O zonjë, zonjë, se gjo, kërkesa më e çuditshme, në fakt, është kërkesa juaj, për këto materialet. Ky zotria ka qenë në burg. Ka qenë në burg. Ka qenë në burg. Ka qenë nga Gjermania ti, ka ardhur nga Gjermania, shikosh vllajën. Asnjëherë nuk ka ardhur. Ka ardhur nga. Po pse s'vjen ti zonjë? Po pse s'vjen moj zonjë? Pse s'vjen ti? S'ka marrë, sepse zonja më ka akuzuar se unë kam kërcënuar zonjën. Moj zonjë, zonja kishte ikur te Simoni. Jo. Ti do vjet takoje vllajën. Nuk vjen në burg. Nuk shkoj atje në burg takoje vllajën. Zonja jeni më fal pak. Çfarë ndodhi? Më falni pak. Çfarë ndodhi? Do me thënë, ajo iku dhe iku nga shpia. Po iku nga shpia. Iku nga shpia. Iku të babaj. Iku të këbabaj vetë. Të babaj. Deri në shkurt të vitit 22, Nikolin Gjinaj ka vuajtur dënimin në burg. Po.
del në shkurt të vitit 22 dhe çfar bën ky buri? Prandaj un them që ky nuk e di, domethën çfar buri është, por buri mirë dhe buri dershëm pa diskutim, shkon dhe vazhdon dhe çonte njerëz për t'u pajtuar me gruan. Pas kanunit zotë. Ti bashkohesh prapë me gruan. Sa e kur e njohta me të, më tha jam me kanunin, nuk ta jap tha për kafe që të dalish të pish kafe, nuk ta jap për festa, nuk ta jap për raste të tilla kështu, ta veç kur ta morrësh një herë mirë. Dhe me kanun unë nejta, se e njifja dhe unë kisha lexuar dhe unë. Pra në qoftë se vjerrja dha me kanun, u detyrua që të respektonte dhe kanunin. Okej. Dhe në këtë rast që më ndodhi mua, po? Zotria nuk më përgjigjet as me kanunin, as me ligjin, as si burrëria mas i lloj drejtimi. Po çfarë bëri? Çfarë bëri nuk më përgjigje. Unë i kam thënë njerëz edhe kohën që isha në burg. I kam thënë njerëz të merremi vesh të pajtobi, nuk mi ka pranë. Me çti ke, pse pse të kërkon materialet motra ty? Ku janë materialet? Materialet ka marrë. Ata ishin gjithë në shtëpi të mamit. A janë në shtëpi materialet? Po jo, janë pra materialet. Se ku janë materialet? Prandaj pra thot zonja, ka 3 vjet që ka marrë. Babai Elisabeth Simon Leshi. Gjërat e tua? Po gjërat e mia, s'mori të marr, po mori të mia. Edhe zotja ardhit një vit shtëpia ime kanë të mbyllur. E kishte mbyllur zonja. A kishte mbyllur ajo? Që në shtator zonja kishte mbyllur shtëpinë. Shtëpinë tënde. Ka marr plaçka, çka kanë qenë brenda? Gjithçka të mia. Sa herë ka ardhur në shtëpi për të marr plaçka? Sa herë ka ardhur me makinë? Herën e fundit ka marr. Po mirë zotria, kishte njerëz në shtëpi tani se më vjen. Zonja, jeni unë dy prindër që kam në shtëpi, ato janë të smur. Mami ka bërë operacion në zemër, nuk ka fuqi për ta shuh. Dhe ajo ka justifikuar veten që unë jam me urdhën mbrojtje dhe kam të drejtë të marr çfarë të duan shtëpinë time. Tani këto materiale kanë qenë, po nuk janë kanë qenë elektroshtëpiake zonjë. Çfarë kanë? Elektroshtëpiake, po. Rroba gjora kështu. Gjithë gjëra me. Kjo thotë janë kuzhinë, rroba të mia, gjithçka që i kanë bler për shtëpinë vet. I kanë sjell nga Gjermania zonja, e di që unë kam marrë me makinë, edhe ti ka sjell nga Gjermania. Edhe kam sjell. Po nuk i kam hap kutit, ti shoh. Pra ti s'ke ditur çfarë ka brenda. Unë nuk e di se ç'i vlerë gjithë çka. Dakor që s'i ke ditur ti, po pse i ka marrë kjo zonja nga ajo dhoma? More, pse mori zonja te një zonja, pse më futi edhe mua në burg, pse nuk më jep edhe përgjigje? Unë atë përgjigje nuk po e gjej. Atë gjej ti. Mund ta gjejmë pas. Ai është një problem i yt, ai Nikolina, është një problem tjetër, ajo që kuptoi unë për çka ardhet motra jote sot, është që prindrit e tu, edhe pse nëna me operacionin në zemër etj etj, duke patur urdhën mbrojtje dhe duke mos ju afruar dot, ajo ka marr çfarë ka dashur dhe ka ikur. Sigurisht, pa të mos më afroni, merr fshi edhe ik. Po zotë arti ty. Dhe tani motra jote thot, më ka marr dhe gjërat e mia. Ka marr dhe gjërat e saj, siç po thon kur hapa derën me mjeshtrin e dyrës. Çudia ardit është që ka marr gjërat e zonjës dhe nuk ka marr gjërat e motrës vet. Se ky zotria mbante dhe gjërat e motrës saj atje. Po më ndova për mirë më zonja, po ku dinja unë se do të më dalim me njerëzit më të besueshëm dhe me ata që kam sakrifikuar më shumë. Se zonja është shumë mirë. Po më të besueshëm po s'mbahet malli tjetër. Po kjo është shumë mirë se sa kam sakrifikuar për këtë, se kjo nuk kanë më duar krish kanë një ka 10 vjet në Gjermani dhe vjen me vend litarin fyt mu sot thotë ndajem ta burri sot nuk personon burri. Unë kërkoj drejtën time, sta me. Po ti kërkoj drejtën tonë, po si ta jap punë? Do gjërat e mia ose do të marr pjesë në shitje? Po fal tani. Po s'po marr përgjigje për vete. Të bëra edhe një pyetje, kur janë marr këto gjëra se nuk e kuptojmë duket publiku. Janë marrë në gusht të vitit 21. Në gusht të vitit 21. Kur ky djali ishte në burg, po zonj. Ishte në burg. Po shme në të rësë, mu zonjë e njim. As ka parë gjë, kur ka dalë në shkurt ky, ka parë që s'ka as vazo lulesh. I ka marrë dhe vazo të luleve. Ja, kur ka një zonjë Simon Leshi. Simonit edhe Elisabeth. O zonjë, ke denoncuar Simon Leshi, ti se po i përmën tani. Dhe unë e përshëndese, unë nuk e njoh. Edhe më duhet ta përshëndes Simonin. Të lutem. Ka qenë mik Nikolini me të. Po çfarë miku më ky u vonçuar? Po çfarë miku u shkatrova familjen më, merr vesh më po flasa për burgjet për gjykata. Un kam sot kam tre fëmijë që janë duke i takoj sikur duhet. Me vendim gjykate i marr me orë caktuar, i lë me orë caktuar. Dhe ku i marr do të thosh ti? Në sheshin Skënderbeg, në Alidem dhe rreth rrotullimit Shkozës. Tre vajzat. Ku të më nxjerrë zonja? Dhe përkundrazi, fëmijët nuk janë të kënaqur me zonjën. Kanë kërku të jetojnë me mua, janë pyet në psikolog, janë pyet në gjykatë në rreth shkallës Parmat dhe kanë thënë që duhet të jetojnë me babin. Këta ja lanë zonjës. Ore zotri, po patë urdhër mbrojtje. Po. Kush është ajo gjykatë në Republikën e Shqipërisë që të lë ty më fëmijë? Jam ta kam thënë këtë. Por se u prandaj po të them. Kur ti s'ke ditur të mbrohesh në momentin kur ajo zonjë të ka akuzuar për urdhër mbrojtje, fëmijët nuk jam në punë, unë huma vendin e punës. Edhe pse fëmijët lën kokën për babain. Unë huma vendin e punës dhe kjo më kërkon materiale tani që s'kam kokën lekë. Të cilën e kam parë në sytë e mi. Po mi më thënë se ai motrës zonjë, ti e di, ti e di se sa ky zotri merr në muaj zonjë nga puna e krahut që bën dhe vjen ti që i kërkon detyrimin. Vllajtën, jo, jo, mahabit fakti se si është mundur një zonjë, një vajzë si ju, vjen nga Gjermania,
që me të drejtë zotria tha që ju punoni atje dhe të ardhurat patjetër i keni më të mëdha, i keni me djersë, i keni. Po me djersë i kemi patjetër, me edhe ne atje. Por ama, të vllajën, e diti se ku punon dhe ku jeton. Tani të lutem. Po. Zonja e këtu më sulet fish më sulur edhe Simon Leshi. Që më tha jam me kanunin dhe më del as me kanun as me ligj. Kanuni e ka se në qoftë se un do ta kisha ndar vajzën e Simon Leshit, të ja lija në rrugë ose t'ja qoja në shtëpi, i kisha un një gjak borx Simon Leshit. Tani ti me ish vjerrin si e takuar asnjëherë burr me burr. Nuk kanon asnjë lloj takimi, as në ligj, as në gjykatë s'ka ardhur, as në peqëri me njerëz me ato, nuk më ka dhënë asnjë lloj përgjigje. Përkundrazi ka thënë vajza ime më ka ngjamu do i rrisi vet fëmijët. Goja Simon Leshit. Kjo tani gjen momentin ku un nuk kam lek, nxjerr protektin, mos e kanë këto një protekt tjetër. Jo, unë me ndarjen ato të malon fajn prap mua. Jo, u bëra se vetë. Po sikur un larg qofë me burrin tim, ku do shkoj? Çfarë më kërkon? Sa është vlera e këtij detyrimi? Se nuk kërkon 15.000 euro. 15.000 euro? Po. Mi fakton ti 15.000 euro. Ti sjell me faturë. Mi fakton ti. Po ti the 10.000 euro një. Kur e ndrove 15.000 ti? Këto 10.000. Nikolini më ka thënë 10.000, kur e ndrove? Jo, aq janë zona jeni. E ndrove tani, e bëre 15. Jo, se bëre 15 aq. Qoj 20. Qoj 20, ma fakton të një borxhin. Zonja Eli, vetëm të një borxhin, të lutem shumë. Ose do të marr pjesë. Nuk kam lek për ta. Un do të ndajm larg qoftë me burrin. Ka materialet. Un duhet. Shohim pak si ka votuar publiku. Publiku është me Nikolinin. Faleminderit, publiku. Faleminderit. O Nikolin, lëre faleminderit o zotrize, të kërkon 20.000 euro kjo. Po nuk e merr zonja Eli, ti faktoje ato lek mua. Ti më faktoje të thot, këta lek janë këtu, janë djersa ime që i kam pas kutit. Po djersa ime ja. Faktoje. Të gjitha i ke pas. Unë ja njoh borxhin, jo që i kam për t'ia dhënë, ja njoh si borxh. Mbaj përgjegjësi që i kam marr materialet e kësaja për t'ia bërë ndër, jo që do të lidh unë. Po prit, më prit. Po kam kuti të hapur. Po si ja njeh ti njerëz, si ja njeh o zonj, ja ke sjell vet vllajt apo ti mori me zor vllaj? Jo, vetë. Se tani detyrim e ka vet. Jo, jo, më dëgjoj. Vetë kam sjell. Të lutem se ju vini nga Gjermania dhe ti tani besoj që ligjin e njeh. Po nuk ka ardhur një ditë me të takuar në burg. Se ky njeh kanunin ti njeh. Një ditë tani të lutem. Sepse zonja kishte ngrit akuzën kur unë kam akuzuat. Ajo kishte thënë se unë kam kërcënuar zonjën. Jo, mos e. Jo me zonjë. Se kam kërcënu zonjë, në asë njerë. Zonjë, nuk e ndashtë të ardhë, se nuk e ndashtë të taku prindri tuja, a hi ku zonjë nga shpia. Po vi unë i takoj, kur ishë të burgu, më mbaj me rritë e prindri të zonjë eni. Pre zonjës tu? Pre kësaj këtu. Jo. Se më ka thënë prindri të mua tani, ti më ne ke thënë kita se betë të gjërë. Po sa i kam marrë, kam pas probleme edhe me ty, gjithmonë kemi pas konflikte. Nuk na i ke thënë gjërë, na i ke marrë, ti e ke ditë diçka. Dhe ato pretendoj se unë do këthejmë prapë me zonjën. Kur një të përpajtojmë? Po ndoshta edhe këthe eshti, ku ta dinë? Kur nuk këthejmë ta? Po qërë? Ore nuk kam unë fajë, si ka një pata apeli, tu në këmë herë. Qërë me ndonë ti tani që ja u bëmë fsheu razi kjo këtë gjë? Po kjo ishte në burg, moj zonjë, ka qënë të të muaj në burg. Je në të rrimë. Po pse nuk u zgjidhen ato gjëra? Po zonja e marrë shpinë ti, që të marrë shpinë ti. Po jo, dëgjoj, dëgjojeni këtu. Shpinë një herë harroje se nuk e merr. Kjo shpinë nuk e merr ti. Do ta marr me ligj. Jo, jo, shpinë e këtij fundorit këtu. Jo, jo, shpinë e këtij fundorit këtu. Që e ka rri, e ka bër atë tull më tull, ti nuk e merr zonjë. Jo, jo, ti nuk e merr atë shpinë. Jo, jo, më dëgjoj me kujdes. Ato kundit që ke pas të mbyllur për ty të pra. O zonjë, ato kundit që ke pas të mbyllur aty dhe që s'dim se ç'ka pas brenda, as ato prit një herë do na thuash ç'ka ke pas brenda. Po do t'i them. Gjithë ato që do të Simon Leshi, nëse i donë edhe me ngjyra, ja them edhe me gjitha. Dhe të drejtohem Simon, me gjithë respektin, pavarësisht se nuk të njoh, në qoftë se ke marrë gjëra që nuk i takojnë vajzës sënde, Elisabeta Leshi, të paralajmëroj për t'i kthyer ato në banesën ku i ke tërhequr. Dhe nga ai moment i dorëzohen zonjës që pretendon që i ka të vetat. Po katër vite zonja ine që ato janë përdorur, ato tani nuk bëjnë më. A, tani unë duhet pjesë lek. Lek i duhet. Zonja mund t'i ketë përdorur ato. Nëse ato janë të reja ashtu në kuti siç unë i kam lënë, ashtu do t'i marr, por ndryshe unë duam në vlerë leku. Nga zonja Elisabeta ose zonja Simon Leshi. Kupton? Ose nga shtria këtu. Atëre provoje. Atëre provoj të bie bara e provës. Provo mamin që ke çuar. Çfarë janë ato gjëra? Çfarë janë ato? Janë të gjitha pjesë materiale elektroshtëpiake dhe peshqir çerçaf gjora kështu sikur i kam bleu për veten time, ai për shpinë time. Ato gjëra për shpinë time. I kam bleu për vete. I ka edhe sot qelsa të zonja, nuk kam qelsa të shpisë time, kam hapur derën me ustajn, me mjeshtrin. Më kuptojnë se qarë shkallin, qarë se duat e jam. Dhe kujtë ja thëmë. Si dhe të zonja eni, me qënë semi në fund. Vajta për të bërë deklarat në polici, Nikolin. Për të bërë një kalëzim në polici, tha duke të kesh fakt. Atere, Simon Leshi besoj që e ka të gjuar këtë seans. Simon i dashur. Po të ishte për të gjuar. Simon i dashur, unë do të telefonoj edhe privatisht.
Do të kërkoj një takim me ju përsa i përket të shqetësimi që nuk mund t'ja vëmë bar Nikolin Gjinaj se nuk ka qenë në banesë. Pra Nikolini në kohën. Kam dëgjuar një herë që herën e parë ka marr materiale, kam dëshmitar që u ka dhënë edhe dorën. Vllai i saj dhe një kushëri kanë ardhur me makinë dhe i ka marrë rrobat të fëmijëve, hajt merri. Kur ka ardhur herën e dytë me fugon, ka marrë gjerë tek vazot e luleve në veranë që ishin gjithandej. Vazot e luleve. Dhe dhe vazot, po, vazot e luleve, çfarë donte se këtë situatë? Po i donte tash, unë se di se kush. Atëre Nikolin, për sa i përket kohës në të cilën është bërë kjo gjë, ti nuk ke qenë prezant. Nuk kam qenë prezant. Dhe detyrimi zonj nuk i qëndron vllait tënd. Kush do mbaj përgjithësinë? Jo, të lutem. Në qoftë se aty te ka qenë Simon Leshi, Dila Leshi dhe Elisabeta Leshi, do përgjigjen për gjithë ato plaç që kanë tërhequr në papranitë të këtij zotërisë, që nuk ka qenë askush për të parë se të kujt kanë qenë ato rroba dhe atëherë të vëmë pikën mbi i të paguhet dëmi kundrejt Besianës. Por ama, edhe një herë, të lutem. Pretendimin që ke për banesën e prindërve, po ta them edhe një herë, harroje, harroje se ti nuk merr dot asnjë tull nga Nikolin Gjinaj. Për sa i përket atyre që thuaj ke pasur në kuti, po i them Simon Leshit, Elisabeta Leshit dhe Dila Leshit, hajdeni të bëjmë llogarit, sa rroba keni marrë, sa plaçë keni marrë, ti ktheni lekët zonjës që i keni këtu prezent. Nikolin Gjinaj nuk ka asnjë detyrim për t'i paguar Besianës që nga ky moment. Edhe kaq. Edhe kaq. Zëreni, faleminderit. Ne sot kemi një event, ndaj dhe kohën e shihemi në gjyq, e mblodhëm pak për t'i lënë hapësirën kujt. Kujt? Ah, një festë të madhe që besoj që të gjithë ne do lumturohemi. Pra, sfilatës së Joni Peçit. Sfilatës së Joni Peçit. Më të mirë dhe më të madh në Shqipëri. E puthim Jonin. Suksese, suksese. E bëjmë të sakrificë. Do të bëjmë të sakrificë. Do të kemi edhe të panjorit dhe pastaj do jemi me sfilatën e Joni Peçit. Publicitet.